Një telefonat e zuri në befasi, edhe për kohën, edhe për formën. Telefonat. Gjatë një rasti vdekjes në familjen tu, isha duke ndajtën, më thirrën në telefon, në WhatsApp. Ndonë se vetëm 8 vjeqar, gjatë periudës së luftës së fundit në Kosovë, Fahri Fazliu u kontaktua nga zyrtarët e Uleksit për ta marrë ftesën në cilësinë e dëshmitarit për gjykatën speciale. I thirrur në gjykatën speciale në Hagë, në Holland, për dëshmitar. Dhe unë i thash, farë dëshmitari, thash, unë e... Tha dëshmitar, thash, po në kam qenë 8 vjeç, 7 gjys, 8, tash në luftë. Ju keni qenë vetëm 8 vjeç. Po, 90-ish. Me 22.3.1991 kam datën e lindjes. Mirë po, 30 vjeqari nuk e pranoi që këtë letër ta marrë në një vend të krye qytetit, ashtu si që kërkonin përfaqësuesit e misionit evropian, por këtë bëri vetëm para policisë së vendit. E me që këtë ftesë pranoi, Fazliut nuk i kanë betur edhe shumë ditë, deri në paraqitjen e parë para këti institucioni. Me 23 qershor të këti muji, pe orës 10, e kam ftesën me shku në Holland në Hagë, si dëshmitar. Dhe unë ju thash që nuk vi atje. Vetëse kë do të aboj të gzyret e Uleksit në Prishtinë, ndonë se ende nuk e kupton arsyen e kësaj thirjeje. Gjykata speciale, zëdit e ma shumë për degradën. Me thirë një 8 vjeqar, i cili nuk mund të mon logikisht me asgjë. Me gjitha të, Fazliu thot se nuk kam pasur dhe nuk kanë asnjë kontakt të veçantë me ish luftetare të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, përveç në ko vizitash për përvjetoret e agjalarve të ti, Fahriut emrin e të cilit e mban, e që uvra me 1989 dhe Bahriut që ra dëshmor me 1998.